Doamnă secretară, practica ndërprerjes me forcë të fjalës së kujdo qoftë që merë fjalën këtu, në këtë tribun, duhet të marri përgjigje me kalim në votim. Kjo lloj praktike nuk mund të legalizohet dhe nuk mund të vazhdojmë tutje. Parlamenti është vendi ku secili thot atë që mendon dhe secili mbron pozicionin e vet. Ndërsa spostimi fizik nga karriget drejt folësve dhe ulërimat nga vendi duhen sankcionuar me kalim në votim. Ju lutem shumë, bani parasysh të gjë. Atëherë në hyrje kësaj fjale për projekt buxhetin 2025, dua edhe një herë për të gjithë ata që nuk e dëgjuan dot për shkak të interferencave, të përcjell të gjithë pensionistëve të Shqipërisë lajmin e mirë se në ditën e vijim qeveria do të çlirojë një fond prej 100 milion eurosh për bonusin e tyre të fund vitit. Ky bonus i ri do të ndahet në dy shkallë. Të gjithë pensionistët që kanë një pension deri në 20.000 lekë, pra 200 euro, do të marrin 3/5 e bonusit të derëgjeshëm përmes një bonusi të ri 15.000 lekë, 150 euro. Ndërsa pensionistët që kanë një pension më të madh se 20.000 lekë, do të marrin 2/5 e bonusit vitet më pashme përmes një bonusi në masën 10.000 lekë ose 100 euro. Ky dallim mes parëve dhe dytëve nuk bëhet për të dhënë më pak atyre që kanë pension më të lartë, por për të dhënë më shumë atyre që kanë një pension më të ulët. Bonusi i 3/5 do të përfitohet këtë fund viti nga më shumë se 500.000 pensionistë, saksisht 511.000, ku përveç 400.500 gjyshërve e gjyshëve përfshihen dhe 65.800 invalid pune dhe 24.600 përfitues pensione si nëna kryefamiliare apo fëmijë jetim. Ndërsa rreth 210.000 pensionistë tjerë do të përfitojnë nga bonusi i 2/5. Më konkretisht akoma, për gjithë ata që marrin një pension social, ky bonus është i barabart me një rritje vjetore të pensionit prej afro 13%. Për ata që marrin një pension 15.000 lekë në muaj, bonusi është i barabart me një rritje prej afro 9% pensionit çdo muaj. Ndërsa për nënat kryefamiliare dhe jetimët, ky bonus sjell një rritje me 35% të pensionit mujor. Ky nuk është thjesht një hap i rëndësishëm në aspektin buxhetor, i cili do të thotë se ne po marrim përsipër një 3/5 dhe 2/5 të bonusit fundvitit, që do duhet të mbetet minimalisht po kaq edhe në vitet e ardhshme. Ky është dhe një hap kuptim plot në drejtimin e qëllimit tonë të shpallur për ta mbyllur rrethin e qytetarëve përfitues nga rritja domethënëse dhe e qëndrueshme ekonomike e Shqipërisë, duke filluar më në fund të përfshijm edhe pensionistët në rishpërndarjen e fryteve të rritjes ekonomike. Por nga ana tjetër, ky nuk është i vetmi hap që ne do të hedhim me një herë për të plotësuar tiparin gjithëpërfshirës të rritjes sonë ekonomike, sepse paralelisht me shpërndarjen e bonusit të 3 dhe 2/5 të fund vitit, në ditët para dhjetorit, ne po ashtu do të krijojmë pranë Bankës Shqipërisë
fondin e një bonusi të dytë. Ky bonusi të dytë do të jetë bonusi i pranverës, i cili do të ndikoj më tej në rritjen e të ardhurave vjetore të pensionistëve dhe do të jepet në hyrje të çdo pranvere, duke ndarë për të gjithë pensionistët një shumë të përftuar nga rritja e ekonomisë dhe përjedhoj edhe të ardhurave të shtetit në vitin paraardhës. Vetëm me këto dy bonuse vjetore, plus indeksimin automatik vjetor të pensioneve në raport me rritjen e çmimeve, pensionistët tanë do të mund të prekin me një herë kuptimin e shifrave të rritjes shëmbullore ekonomikës Shqipërisë në rrugën drejt antarësimit në bashkimin Europian brënda kësaj dekade. Në ndërkohë, ne do të kemi gati vitin e ardhshëm edhe planin e ri të pensioneve në funksion të rritjes ekonomike, i cili do të sjellë edhe të ardhurat e tjerë pensionistët, duke garantuar njëkohësisht qëndrueshmërinë afatgjatë të politikës pensioneve, pa rrezikuar asnjë fije stabilitetin financiar të vendit, pa kërcënuar zhvillimin e vërtetshëm ekonomik të vendit, nga kudalin e të ardhurat për rritjen e qëndrueshme të pagave dhe pensioneve, pa i ulur, po përkundrazi, duke i rritur njëkohësisht dhe investimet kapitale për Shqipërinë e nesërme të fëmijëve të sotëm. Tani, ka shumë për të thënë për temën e pensioneve, e cila në vigjiljen e ballafaqimit elektoral të vitit ardhshëm është bërë shesh për përsheshet e lloj-lloj spekulantëve që janë vetë shpallur si shpëtimtar të pensionistëve dhe kanë rinxhirë në pazar qylymat fyturus të sudes dhe të rapushit. Herë me fytyrën e rrudhur nga rënja prej fikut pushtetit, dhe herë me fytyrën e padjersitur akoma por plotoreks për pushtet, këta shitës qylyma fyturus, disa të njohur për shumë punë të këqija të shtetit, disa të panjohur nga që s'kan punuar akoma një ditë vetëm për shtetin, kanë marrë rrugët në një përpjekje të zhurmshme për të shitur pensionistëve qylyma dhe shqiptarëve në tërsi një tufë prallash të 1.100 netve, kanal në kanal, portal në portal, rjet në rjet. Por ndërkohë që këto sude dhe këta rrapush do të nëndimojnë pa dyshim si që kanë bërë dhe në shkuarën, për të bërë shumë të qartë dalimin mes ecjes sont mëtejshme në rrugën e shtetëbërjes Europianës Shqipërisë dhe shkeljes qafthyese mbi qilimat e prallave të tyre, dua të sjell këtu vetëm një nga shumë faktet e punës së mirë që kemi bërë edhe në këto vite si shumicë qeverisëse edhe për pensionet. A e dini për shembull që mësueset me 38 vite pune, të cilat kanë dalë në pension për para sa ne të vinim qeveri, e merrin pensionin rreth 23.000 lekë, ndërsa çdo mësuese me të njëjtat vite pune që ka dalë në pension pas vitit 2014 e ka pensionin rreth 36.000 lekë, ose 56% më të lartë. Po që për të njëjtat vite pune dhe kontribute në sigurinë shoqërore, një mjek me 40 vite punë i dalë në pension për para 2014-ës me pension maksimal të deri 10 vite më parë, 24.000 lekë, plus indeksimit e marrë gjatë tyre viteve, merë 35.000 lekë. Ndërsa mjekët e pensionuar pas 2014-ës e kanë sot pensionin 51.000 lekë. Njëjtë për gjyqtarët, për ekonomistët, ata
pensionuar përpara kësaj dekade të qeverisë son dhe dalin pension me atë 24.000 lekëshin tavan për gjithë ku askush nuk mund ngjitej dot më lart, sot marrin 35.000 lek fal indeksinë. Ndërsa gjyqtarët dhe ekonomistët e pensionuar gjatë qeverisë son fal reformës së 2014-s e kanë pensionin 53.000 apo 50.000 lek. Kjo është tamam kështu, dhe s'ka se si tjetë ndryshe, përderisa sistemi i pensioneve financohet nga sigurimet shoqërore të të gjithë punësuarve, jo nga taksat, jo nga taksat, me cilat, pra me taksat, mbështeten me pension minimal social vetëm ata që nuk kanë punuar apo nuk kanë derdhur sigurime shoqërore. Prandaj, për 360.000 pensionistë të dalë në pension gjatë këtij 10-vjeçari, pensionet, si rrjedhoi e reformës bërë 2014, llogariten me kontributet e secilin sigurime shoqërore dhe dalin më të larta, ndryshe nga çfarë ndodhte me të pensionuarit për para ardhjes sonë qeveri, kur sudet dhe rapushet e asaj kohë, asë nuk i fusin fare në sap, kontributet shoqërore të njerëzve punëtorë të këti vëndi, si që bënë çdo shtetë demokratik, ku sasia e pensionit se cilit varet nga sasia e kontributit nga paga e se cilit. Në vënd se luftonin punën në të zezë, të rrisin fondin e pensioneve me kontributet e çdo punësuari. Të mendoni dhe për të nesërmen e popullit, jo vetëm për pushtetin e tyre, ata i kishin rënë shkurt. Deri në 2013. Kishin vendosur një tavan. Sa do të kishe punuar, sa do të kishe kontribuar, nuk e ka përcejë dot atë tavan, 24.000 lekë. I cili i hapi praktikisht Shqipëris me këtë politikë shorte pensionesh gropën më të madhe të borxhit, shumë gropësh dhe shumë vrimësh që ne trashëguam kur morëm detyrën. Ja pse sot falvendimit të popullit shqiptar për të na ngarkuar neve udhëheqjen e vendit një dekadë më parë dhe fal reformës sonë të pensioneve në vitin 2014, ju lutem. Të gjithë ata, zoti Noka, ju lutem, përfundoj, ju lutem. Gjatë kësaj dekade përfitojnë pensione më të larta në bazë kontributeve të derdhura gjatë viteve të punës. Dhe jo sipas vulës së rrumpadhës antishtet të dekadave parense, ku qindra mijë të tjerë pensionist e psuan në kuriz fatkeqësin kombëtare të një qeverisi e rrapa-zhgrapa dhe i paguajnë sot e një ditën asaj rrumpadhe një kosto krejt të pa merituar. Po kur na thonë sudet dhe rapushet asaj kohë, ju erdhi e hona dhe këtu sot. Ç'është ky pension kaq i ulët social? Pikrisht këta. Tamam këta. Varmistit antishtet pensioneve ngren gishtin e akuzës ndaj nesh për nivelin e pensionit social, kur në fakt me dorën e tyre i kishin përjashtuar nga çdo e drejtë për pension të gjithat kategori njerësish që marrin pensionin social, të cilve pensionin social ju njo qysh nga 2014 dhe për para 2014-ës shteti nuk u jepte një kokë për leku. Zero, nuk figuronin. Si do qoftë, të dy bonuset e reja
Dhe plani i ri pensioneve do të ndihmojë, sigurisht do të ndihmojë në kurimin e mëtejshëm të asaj plage të gangrenizuar të dy e kusur dekadave të mëparshme. Dhe dihet botërisht që kjo është plaga më e vështirë për të kuruar deri në fund. Siç dihet botërisht se një skemë e falimentuar pensionesh, si ajo që ne trashëguam, është një plagë që kohën e shërimit të saj të plot e ka minimumi po aq të gjatë sa koha e gangrenizimit të saj. Ne e rivendosëm sistemin e pensioneve mbi bazën demokratike të kontributeve. Themele të reja, rritëm me 300.000 persona numrin e punojësve kontribus në fondin e sigurimeve shoqërore, i cili është zgjeruar trefish sot nga 400 milion euro deri dje, janë të shkruara në buxhet. Janë të shkruara në buxhetet e mbarshme në 1.2 miliard euro sot. Por sot ne kemi ende rezerva, do me thonë se si rezultat i rritjes, do me thonë se pagave, edhe në sektorin privat, ku jemi përqendruar tani për të rritur të ardhurat kontributive, falë edhe modernizimit mëtejshëm të sistemit të gjurmimit digital të aktivitetet biznesit dhe një modeli të ri të inteligencës artificiale që po testohet dhe do të futet shumë shpejt 24 orë në punë së bashku me Microsoftin. Prandaj dhe jam shumë optimist që rritja, do me thënë se pensioneve, do tjetë mandatin tonë të katërt pasqyra më kuptim plot e transformimit boshtit të ekonomisë së Shqipërisë në këto vite të qeverisjes tonë. Çdo kush që reket t'i tundoj sot pensionistët me prallat e sudes dhe të rapushit, për t'i ngjitur pensionet në majën e dëshiruar me shpejtësinë e qirimit fluturus, pavarësisht nëse e ka fytyrën komplet zezë nga bloza e diskreditimit publik, apo e ka të bardhë nga që s'ka shkelur një ditë akoma në kantierin e shtetë ndërtimit, është vetëm një prurës fatkejësie për rikthimin e këtij vendi mbrapa në rrugën e piramidave dhe të agonisë pa shtet. Deri këtu ne kemi bërë për pensionistët jo gjithçka kemi dashur natyrisht, po gjithçka kemi mundur. Dhe tani më që ekonomia në rritje po na krijon mundësi të reja, do të bëjmë më tej për ta çka askush jo vetëm nuk e bën dot, po ja ku i keni, as nuk e ka haberin se si bëhet. Buxheti i ri është manifestimi më kuptim plot i këtij dallimi. Kur ne morëm detyrën për të udhëzuar Shqipërinë, prodhimi i përgjithshëm kombëtar ishte më pak se 10 miliard euro. Sot është mbi 26 miliard euro. Kjo do të thotë se ekonomia shqiptare është zgjeruar thuajse trefish. Ky është zgjerimi më i madh i një ekonomie në rajonin tonë. Dhe këto nuk janë shifrat e mia, po janë shifrat e patronazhistëve të institucioneve financiare ndërkombëtare. Të ardhurat për frymë në Shqipëri ishin 3.300 euro. Sot janë 10.300 euro. Pra trefish. Edhe këto, dhe kjo është rritja më e madhe e të ardhurat për frymë në rajon. Dhe edhe këto janë shifrat e patronazhistëve të institucione financiare ndërkombëtare, jo të mia. Kur e kam paraqitur buxhetin e parë të shumicës sonë qeverisë në këtë sallë, e vetmja gjë që nuk ka ndryshuar
janë ato që pat në fillim të fjalës time, njësoj. I gjithë fondi në dispozicion të shtetit për shërbimet e përgjithshme publike ishte 3.2 miliard euro. Në buxhetin 2025 është 8.2 miliard euro. Pra është gati tre fish. Asnjëherë, askush tjetër nuk e ka rritur buxhetin e shtetit në njësinë e kohës më shumë se sa gjysma e kësaj rritje, dhe kjo për t'u treguar zemërgjër se përgjithsisht ka qenë shumë më pak. Kur kam ardhur këtu në të sallë për të paraqitur buxhetin e parë, 168.574 persona me aftësi të kufizuar dhe 105.580 familje ndihmë ekonomike prisnin prej muajsh pagesën e tyre, sepse shteti ju kishte kthyer kurrizin, ishte krrusur nga bara e borxheve. 40 miliard ishte borxhi i asaj qeverie ndaj kompanive të ndërtimit dhe të shërbimeve. Ato shihidhe dhe prerë për rrugët e reja, që tregoheshin si rrugë të reja, por që në fakt ishin rrugë të lëna rrugëve, ndërkohë që kompanit kishin ndaluar punën, sepse nuk i paguan dhe askush, u desh të rimeren dhe të ndërtohen në pjesën më të madhe gjatë këtyre viteve, duke kthyer dhe të gjitha borxhet e prapambetura për kompanitë. Borxhi publik ishte mbi 70%, më i larti dhe më i rrezikshëm në rajon. Buxheti i Unipar kishte një bonus të vitit të ri për pensionistët, 20.000 lekë të vjetra, ose 14 euro. Për bonus për bebet e porsalindura, asë nuk bëjë do të fjallë. Këtë fund viti, pensionistët do të marin 150 euro kur kanë pensionin deri në 20.000 lekë të reja dhe 100 euro për çdo pension më të lartë. Diferenca është e atillë sa që të bën dhe të kuptosh dhe të justifikosh zotrinë me cilët bashkëndajmë të qati për përhumbjen e tyre dhe për jermin nga i cili nuk dalin dot për një dekade e kusur. Sot flasim jo vetëm për 100 milion euro bonus vetëm për pensionistët. Qysh tani me buxhetin e këtij viti, me buxhetin e këtij viti, i cili me buxhetin e këtij viti, ai është i vitit tjetër, e këtij viti, i cili për pensionet më të ulta deri 950 euro, çfarë është faktikisht? Është një pension i 13 prej 950 eurosh dhe po flasim dhe për një fond të ri i cili do të krijohet në javët në vijim. Dhe këtu do të jemi në javët në vijim pranë Bankës së Shqipërisë, të cilin do të hapim këtë vit për bonusin e pranverës së ardhshme dhe do të mbajmë për çdo pranverë në funksion të ndarjes me pensionistët të asaj që do të vijë nga rritja ekonomike. Ndërkohë, deri tani, kemi financuar mbi 125 milion euro për bebet e porsalindura dhe 22 milion euro tjera janë në buxhetin e ri. Për gjitha do bebe që do ankzojnë me ardhin e tyre gjatë vitit 2025. E kemi rritur ekonomin tre fish në këtë dekadë, por e kemi ulur borxhin publik me afro 15% ndër më të ultit në rajon. Dhe të mos harrojmë se për gjatë rrugës vështirë për të ardhur deri këtu, na u desh ta ririsnim borxhin kur u goditëm fort dy herë. Në fillim nga pandemia,
pastaj edhe nga tërmeti. Kur kam ardhur këtu në të sallë për buxhetin e parë, kemi vendosur parimin e taksimit ndershëm. Dhe sot jemi vetmi vend në rajon dhe në Europë po, me zero taks dhe zero të vëshë për biznesin e vogël deri në 100.000 euro giro. Dhe me zero taks deri në 140.000 euro giro, ndërkohë që deri përpara ardhjes sonë biznesi i vogël me giro mbi 35.000 euro paguante taks 10%. Ndërsa ai me giro mbi 55.000 euro paguante taks 10% edhe TVSH 20%. Jemi zotuar deri në fund mandatit ton 4 që nuk do të ketë asnjë ndryshim në taksimin e biznesit të vogël. Dhe as nuk ka vitin e ardhshëm, as nuk do të ketë mandatin e ardhshëm. Edhe pse nuk i kemi rritur taksat për biznesin, gjatë gjithë harkut të qeverisë së sonë, rritja e vazhdueshme dhe e qëndrueshme ekonomike, si dhe përmirësimi i administrimit të ardhur të shtetit, na kanë mundësuar një rritje pagash shumë do me thënëse. Dëgjojeni fondin e pagave. E kemi nisur rrugën tonë me një fond pagash në sektorin publik afro 500 milion euro. Dhe në buxhetin që do të miratojmë të 2025-ës, fondi pagave është më shumë se sa dy fishi 1.3 miliard euro. Nga një pagë minimale, dje, në 156 euro, kemi sot një pagë minimale 400 euro. Nga një pagë përgjithshme mesatare, dje, 321 euro, kemi sot një pagë përgjithshme mesatare 751 euro. Nga një pagë mesatare në sektorin publik, 371 euro, dje, kemi sot një pagë mesatare 900 euro. Të gjitha të rritura afro dy fish e gjysëm. Tani e dëgjoj shpesh që ne që kemi të majtë se nuk i mbrojmë shtresat nevojë. Po qa thot buxheti i 2025-ës në sfondin e kësaj dekade? Nga 122 miliard lek për mbrojtjen sociale, kur ne nisëm rrugën tonë, këtë vit kishim 238 miliard dhe në buxhetin 2025 kemi 248 miliard. Pra, edhe këtu në mbrojtjen e përgjithshme sociale jemi mbi dy fishin me afro 2.5 miliard euro për mbrojtjen sociale, të cilave po të shtosh bonusin e ri pranverës do t'jenë edhe më shumë. Shqiprat flasin shumë qartë. Flasin qartë për këtë që do të dëgjoj. Dhe Shqipëria sot ka dalë mbi ujin ku ishte e zhytur prej shumë e shumë dekadash dhe është bë pranë se kur realizimit të ëndrës moçme europiane, pikërisht sepse shifrat dhe faktet bazohen në pasqyrën e një realiteti të ri ekonomik dhe social, ku vetëm për industrisë së re turizmit, inekzistente deri dje, shqiptarët kanë filluar të përftojnë të ardhura deri dje krejt pamundura, ndërsa shteti mbledh shumë më tepër të ardhura se deri dje, për paga, për investime, për transformimet më tejshme në çdo sektor. Ministrat do të flasin në detaj për rritjen, domethënëse buxhetore për çdo sektor. Por edhe një shifër të fundit nga ana ime, se nëse ka një pikë të dytë mbas asaj të pensioneve, ku mençuria më e madhe e këtyre është ta qepin gojën, është bujqësia. Pa llogaritur fare, pa i llogaritur fare fondet europiane, fifja e cilave ishte thuajse zero, dhe me të cilat
janë financuar apo bashkëfinancuar mbi 500 projekte kuptimplota që janë në gjithë territorin e Shqipërisë, gjithë ato agroturizma, gjithë ato linja përpunimi, gjithë ato pika grumbullimi janë atje në realitetin e Shqipërisë. Unë po them këtu çfarë thot buxheti. Çfarë thot buxheti i 2025-s? 146 milion euro për bujqësinë, krahasuar e dini me sa? A e dini me sa apo jo? Me 35 milion euro. Kur ishin këta? 5 fishi. Tani, në mbyllje për ata që na dëgjojnë, një për këta që dëgjojnë, asgjë nga sa unë thash nuk është për të thënë se unë jam i kënaqur. Aq më pak për t'i thënë kujdo qoftë ndër ata që na besojnë, na kanë besuar dhe do të na besojnë se duhet t'jeti kënaqur. Absolutisht jo. Nuk ka vend për kënaqësi, po ama ka shumë vend për besim. Shqipëria që ne duam po bëhet hap pas hapi, shkallë pas shkallë. Ne po e ngjisim Shqipërinë. Në majën e 2030-s, aty ku gjendet obori i Familjes Bashkuar Evropiane dhe ku flamuri ynë kombëtar do të rreshtohet krah për krah flamurive të Evropës, për cilën ndruan brezat të shqiptarësh. Rruga është ende përpjet, por Shqipëria që duam nuk është më një realitet i ëndrruar dhe i padukshëm në horizont, po është një destinacion i prekshëm me sy dhe i arritshëm me edhe më shumë punë në të vetmen forcë udhëheqëse të Shqipërisë, e cila quhet Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe Partia Socialiste e Shqipërisë ka një virtyt gjithmonë e më fort. Dëgjon, duron, lufton dhe në momentin e dur ja u kthen të tëra ashtu siç i meritojnë. Dhe buxheti i parë që votuam të sallë ishte realisht pasqyra e një trashëgimie të errët qeveriste dhe dritarja e një dite të re që nuk kishte zbardhur akoma. Ky buxheti i ri që do të votojmë në këtë fillimjavë është pasqyra një dekade arritjesh domethënëse për Shqipërinë, po është dhe dritarja prej ku shihet shumë qartë rruga drejt destinacionit historik. Dhe për këtë destinacion historik, shqiptarët, dhe duke përgatitur fjalën, po më kujtoi, ja u kam thënë gjithmonë, ja u kam thënë drejt për drejt, ja u kam thënë sinqerisht, mblidheni mendjen se keq dole të herë, më keq do dilin rreth tjetër, por pranverën e ardhshme do t'japin me vendimin e tyre një gjykim që do t'jetë më i miri historik për Partinë Socialiste dhe më i merituari historik për këto mbeturina të një kohe që nuk kthehet më kurrë. Në bastonin e 40